Ka filluar rregullimi dhe asfaltimi i rrugicave Filip Shiroka dhe Hamdi Xhakli, të cilat lidhen me rrugën kryesore Recep Islimi. Me këtë investim thuhet se po zgjidhen mjaft probleme infrastrukturore dhe nëntoksore të lëna në harresë prej vitesh. Një ekip nga komuna e Ferizajt i prirë nga kryetari i komunës së Ferizajt Agim Aliu dhe drejtori i drejtorisë së infrastrukturës Arber Bytyçi para ditën e sotme kanë inspektuar punimet që po kryhen në infrastrukturën e këtyre dy rrugëve. Ky projekt dhe projekte të tjera infrastrukturore që po zhvillohen në zonën urbane të qytetit, shënojnë fillimin e një kapitulli të ri të investimeve publike infrastrukturore në zonën e qytetit, ka potencuar me këtë rast kryetari i komunës së Ferizajt, Agim Aliu. Pas shtrimit të rrugës Astrid Bytyçi, kemi arë këtu të vizitojmë, mas për të inspektojmë punimet në këto dy rrugë, që nuk do t'jenë fundit, por kundazi është fillimi i punimeve në kuptimin edhe të nën tokës, në kanalizime atmosferike, kanalizime fekale, ujësjellës, edhe në rrugën Filip Shiroka kemi kanalizim atmosferik, dhe se në rrugën Hamdi Xhakli kemi edhe ujësjellësin, por këtë të vazhdoj edhe në 126 rrugë të tjera të qytetit Ferizajt për të hapur pra kapitullin e investimeve në aspektin urban të qytetit Ferizajt, sepse kanë mbetur shumë rrugë dhe shumë rrugica në qytet të patrajtuara, qoftë në aspektin nëntoksor, qoftë në aspektin e asfaltimeve, dhe ne, siç kemi deklaruar edhe më herët, do të marrim financime shtesë pikërisht për të mbështetur këto projekte në mënyrë që qytetarëve tonë të zgjidhin problemet. Vetë ardhja jonë këtu është dëshmia më e mirë e qeverisës tonë që ne kryesisht kemi projekte urbane, trajtim urban, sepse ka pasur një lloj harrese të projekteve urbane. Por edhe me rregullimin e mbi 126 rrugëve e rrugicave në pjesë të ndryshme të Ferizajt, si dhe me planifikime të bëra për infrastrukturë në dy vitet e ardhshme, ende nuk po mund të zgjidhen tërësisht problemet infrastrukturore të qytetit të Ferizajt. Kryetari Aliu pohon se ende ka kërkesa të tilla nga qytetarët, nga se Ferizaj po zgjerohet çdo ditë më shumë dhe po bëhet një vend atraktiv për të jetuar. Sigurisht se ka dhe nuk përmbyllet me këto 126, edhe me pjesën tjetër që do tjetë mbi 150 rrugë të tjera në qytetin e Ferizajt. Ne do të pasë parasysh edhe faktin se Ferizaj është një qytet që është duke u zgjeruar vazhdimisht, jo vetëm me projekte të ndërtimeve të larta, por edhe me krijimin e lagjeve të reja, të cilat edhe kanë kërkesa të reja infrastrukturore, madje kanë kërkesa edhe të emërtimeve të rrugëve, sepse kanë vetur disa rrugëve të pa emërtuara, pra është një problem, është një çështje komplekse, domethënë, edhe infrastrukturore, po edhe çështje administrative, dhe kjo më së miri flet se Ferizaj çdo ditë më shumë është atraktiv, çdo ditë më shumë është një mundësi për qytetet fqinje dhe për qytetarët fqinë të komunës Ferizajt, ku shohin një mundësi jetese, dhe njëkohësisht tregon që ne duhet bëjmë plane më afatgjate për Ferizajn, sepse Ferizaj është një qytet që të zgjerohet vazhdueshëm. Të kënaqur me investimin e komunës janë shprehur edhe banorët e kësaj ane, të cilët thonë se kanë pasur mjaft vështirësi për të ecur para shtëpive të tyre, nga se ka pasur ujëra në çdo kënd. Është pritur për banorëve shumë mirë, me përkrojën e kryetarit, na ka premtuar që ka më bon dhe na banor një apër një arim të mandë knas, ato shtru të mandë që shdo të rrugë. Normal ka posë vështërësi shumë, se këtu vetëm zhavaru shtru, ka posë gropa, nuk kena mojtë me qarkullu të mandë që shdo, e ta është besaj që ka më konë ma mija për qytetarë. Në kuadrë të këti projekti përfshihen 490 metra kanalizim atmosferik në rrugën Filip Shiroka, 120 metra kanalizim atmosferik dhe fekal në rrugën Hamdi Xhakli. Si dhe asfaltimi i këtyre dy rrugëve do të bëhet me gjerësi 6 metra, ndërsa ka një kosto afërsisht prej 60.000 eurosh për të dyja projektet.